ndaluara pirotehnike. Gjatë përpjekjeve për të djegur institucionet, flakët dhe goditjet rrezikuan seriozisht jetën e punonjësve të policisë shtetit. Por datat të pjesëmarrësve të tjerë në protesta, me 10 punonjës policie, përfunduan në spital për shkak të plagëve të marra. Dhe bëria sulmeve nuk kurseu as qytetarë të tjerë, të papërfshirë ngjarje. Sulmet e djeshme u përballuan fal për kushtimit, durimit heroik, qetësisë dhe profesionalizmit të panjohur më parë të policisë shtetit. Ata burra e gra, djem e vajza, që u vundjen shënjestër të sulmeve të egra, meritojnë vlerësimin, respektin dhe mirënjohjen e çdo shqiptari. Për orë të tëra, ata përballuan me qindra bomba molotov, me mira mjetet tjera pirotehnike të ndaluara, mjetet pymuse, gurë dhe sende tjera të forta. Do të kishte qenë nderin ati grupimi që pretendon se është politik, ma dje edhe demokratik apo europian, që të ndalët e dorën e dhunës, ndaj djemëve e vajzëve të këti vendi, të cilët thjesht kryen me përkushtim dhe sakrificë një detyrim ligjor. Sigurisht do të kishte qenë mirë që edhe ata punonjës policie që u angazhuan në ndalimin e njërit prej organizatorëve të sulmeve të kishin bërë diçka ndryshe. Mirë do të ishte që siç duruan në mënyrë stoike për orë tëra në zjarr, të kishin menaxhuar ndryshe edhe pak sekonda, vetëm pak sekonda gjatë ndalimit të personit në fjalë, ndonëse në kushtet e kundërshtimit. Por episodi i pak sekondave nuk mund të mbuloj apo të justifikoj histerinë e zjarrit real, por dhe verbal, që u derdh mbi institucionet dhe mbi vetë policinë. E konsideroj me rëndësi të bëj thirrje të gjithë qytetarëve, opinionit publik, medias dhe gjithë shoqërisë për reflektim të thellë ndaj përpjekjeve për destabilizim, për distancim të qartë nga dhuna kundër institucioneve kushtetuese, rendit kushtetues dhe forcave të rendit. Fakti që ideatorët, planizuesit, organizuesit dhe drejtuesit e sulmeve janë të njëjtët persona apo grupime që kanë prodhuar për këtë vend tragjedi të rënda si 97, 98 apo 2011 meriton vëmendje të thellë publike. Drejtuesit e djeshëm të sulmeve me molotov drejtonin në fakt sulmet me armë zjarri kundër protestuesve në të njëjtin vend në vitin 2011. Ata që mbronin apo justifikonin me qetësi deri kriminale vrasjen e 4 protestuesve, plagosin me armë zjarri të 10 të tjerëve dhe plagosin e 100 të tjerëve nga dhuna fizike e policisë në vitin 2011, i lejojnë sot vetes të drejtën të japin leksione sjellje apo demokracie. Distancimi nga dhuna, nga i datorët apo ekzekutusit e saj, është shërbimi më i mirë që i bëjmë sot të ardhës vendit tonë. Ashtu si gjithë qytetarët e ndeshën të këtij vendi, Qeveria Shqiptare, Ministria e Brendshme, e mbështesin plotësisht policinë e shtetit në plotësimin e misionit saj, për rrugën e rendit publik dhe ati i kushtetus. Si Ministri Brendshëm, shpreh besimin e plotë se organet kompetente ligjore do të marrin masat e duhura për të dhënë para përgjegjësisë të gjitha ata që planizuan, organizuan apo drejtuan sulmet kundër institucioneve dhe policisë shtetit. Tentativat e rrezikshme për të minuar finalizimin e reformës në drejtësi dhe procesin e hapjes negociatave drejt antarësimit në Bashkimin Evropian nuk do të kenë asnjë mundësi realizimi. Përballë këtyre përpjekjeve të dështuara janë qytetarët e vendit, janë organet legjislatuese, janë partnerët e vërtetë Shqipërisë,
është vetë ardhja jonë. Faleminderit.